Korça është një nga qendrat qytetare më të rëndësishme të Shqipërisë. Ka potenciale social-ekonomike, kulturore, arsimore historike dhe popullsi vitale me edukat të trashëguar ndër shekuj. Në asnjë pjesë tjetër të Shqipërisë nuk shijohet më mirë se këtu atmosfera e këngëve të serenatave dhe karnavaleve. Është qyteti më i madh i Shqipërisë juglindore. Ndodhet në rrugkalimet kufitare që lidhin Shqipërinë me Greqinë dhe Maqedoninë. Është vendosur rrezmalit të Korçës, në një lartësi Lutu për desarën. Në dokumentar që do nisë. Do t'i ki prap në Afrikë. Do ishte mirë t'i isha në Afrikë, po nuk jam. Ok, për momentin punoj në një organizatë qeveritare, si punojnë se sociale, përgjithsisht me të rinjtë. Edhe ky shteni edhe studion në Greqi. Më pëlqen shumë Shqipëria, po. Por gjithashtu këtu janë shumë ndryshe nga ato që mendon. E nuk studion për arkitektur, pavarësisht se këndon shumë bukur. A më jadash? Më jadash më sikur si në. E po të çesh. Shqipëria po ndryshon. Është një rrugë që na bashkon. Është një ëndër që na fton. Oh, ishte vetë një shoku ton aty te ajo që kishin marr. Vetëm për rastat e kishin marr aty. Ka funë. Kishte një çup që ja merr te kapelken edhe i dilnin rastat kështu, edhe i qesh te kafuja. Po akordoj unë bash këti. Akordoje, na këndoj këngë aty në mal. Ma hajde se as kemi vend, nuk kemi as shumë kusht. Bulevard i Korçës, shkava za pa masë. Dali me se ti si në pale jo në mamasë. Veshim panda qajta, i pim bicikleta. Dhe ju thonë djeve, ajde të në gjatita. Jam i mire, s'jam i mire. Dhe në jam i mire, jam për veten time. Jam i mire, s'jam i mire. Dhe në jam i mire, jam për veten time. Vjen beari, qel që shia. Vajza të bukura, vajzka pa bukura. Andikën dikër goj në djemë të gjoham të lozine. Të qeshine, kur vjen beari, qel që shia. Vajza të bukura, vajzka pa bukura. Andikën dikër goj në djemë të gjoham të lozine. Të qeshine. Bombë fare. Çka?
të pëlqen? Shekshi. Blako. Qa bone plako? Para se të filloj shiu i matë pare. Boj, plako. Hajde. Plako. Në dhe që. Punoja full time për ata dhe kam kryuar një lloj kontrate një vjeçare me Rocket Team, jam lead designer, jam personi 4 pas shefit. Unë merrem komplet me anën vizuale, merrem me anën artistike, të gjitha templates që krijojnë aty, që nga butona, që nga typography, që nga çdo lloj gjë. Stafi është 35 veta që nga gjithë bota. Po gjë më e bukur në këtë është që po bëj diçka që unë vërtet e kam me qejf dhe nuk lodhem duke bërë. Mund të rri gjithë. Okej, okay, Vaskan, fal. Të kapim këto se filloj shiu. Të futemi brenda. S'kemi çfarë bëjmë. Hajde çik më shpejt në plac. Do ta futesh këtu kamerën. Jo, s'ka gjë. E, sikur të avem këtë këtu? Shumica e njerëzve në moshën time adhuronin lacet e Korçës dhe jo një person do mëndë që të marrësh një lloj kulture apo të marrësh gjëra. Dhe kjo që diskutoja me njerëz për çështje, do mëndë për gjëra që mua vërtet më pëlqenin. Që petë shumë e lodhë shumë, kuptimi që thua të më qepo, dhe që i kam këto, dhe më qaj e këta njerës që më rethojnë, që më abet e po bëjnë në shkollë, ullesh më abet për kafe, leur të mësimi, dhe i vitim më abet që diskutonë është për makina, diskutonë për p***a, diskutonë për që të më për celular, i lejnë njerëzit shumë të mbyllur në vetë. Gratë kënë i loj dhome që të gjithë diskutojnë biti një gjithë gjithë, nuk kapin sy dhe të shojnë që bëhet më tëjtë, kapin obit të tjera. Këta ti nuk di fare se të shpikoj, për ka tipa do më dhejnë që kam pas momente që unë kam pas që janë i lidh me një gotë dhe dikush që më vjen mua. Bashë si Gango, Varikar, që më vjen mua më thotë të shko, leje se duha të ze unë. Qa më? Leje se duha të ze unë. Këtë le më. Dashurën për. Qa thumë më dhe? Êshtë dashurë e ime, si do të le unë dashurën ti më? Për. Do t'a lesë të duha t'a zeun. Kjo është menuja. Për punimi teknologjik. Në kohën e komunizmit. Bravo, Adi. Në që se thonë një korçare, të thonë e mërë mbjemë, dhe të thuash e mërë mbjemë, dhe të thuash e bia e kujtje, edhe të njojnë këshu direkt nga familje. Që këtu të fillon problemi, të ove dhe? Dhe kujt i dhe? Unë me mbjemë të tymë që. Të tymë që? Jo, oj. E kryetarit. E kryetarit, mbes e kryetarit. Mbes e kryetarit. Po. Po që koni gjendje në kështu dhe jepin në përlajme. Na prishin ne të bëhet të ndërë. Kërë bëhet tira në krye qytetë të rustalarë, të furqin, këpucarë, në bëhet qepë, të tërë nga Korça i morët. Kishat nuk i morët ju, tre që kanë qenë fotografit. Ku janë? Së të egzistojnë ma ato se ta i prishin tërmetit, ta i prishin në verit. A i në dritë varë i verodës, a i ishe kapetan burë. Ishte kapedan burë. I ndritë të varit. Nërsa mitropolia, këtu që tani është muzeu, si kam betur asgjë, që të thashu motrat zengë kanë pikturuar muralet e brëndshme. Po, është shkatruar në momentin që juri sistemi tjetër. Edhe ndërtuan këtë ndërtesën të shëmtuar që është tani dhe sot. Me pjesën e re të qytetit, kërkohet që të bëhet qendra e Korçës, kërkohen të ndërtohen dy kulla aty, që do jenë vend banimi, gjë që nuk është normale për një qendër, aq më tepër për qendrën e Korçës, që kërkohet të kthehet në një qytet turistik. Bashkia ku i Korçës kërkon të ndërtoj, por arkitektet për shkakun nuk kanë fare dakord që ajo të ndërtohet, kështu që s'dihet as të mirëmbahet, as të ndërtohet mirë tani. Dhe më të në tjesht në këto lagjet e Korçës, komplet shpite abandonuara. Shpite më të bukra e në abandonuar. Nga që ka nikur korçarët, tamam. Dhe është të rënuar komplet, duhet të mbrohet nga shteti, normalisht.
Se ke parti atë fotën? Kë? Atë fotën aty sipër. Është bira Korça. Në atë kohë. Tërë aristokratë aty. Sot, këndojnë çokolatën aty. Fëjnë pijen, gromësin edhe edhin dhe plerat edhe ikin. Aty janë femrat veshura me pëllice, tërë ato veshjet vinin nga Franca, nga Parisi, në Korçë. Ato janë tërë njërës fisnik të lartë. Sot bira është kesh fare, pa pastërtije, as ka... Po egziston akoma i vëndi sot? Vëndi egziston, po është komplet tjetër histori, është komplet tjetër kultur. Po. Është shumë tragjike. Cheers. E ma haqët e me intervistoni, ja. Qa do të dhe ti ishte ndryshë në portë? Si ti ishte ndryshë në bukur jemi neve. Bukur? Se, ja. Ë, shkrimtari ju gojë thotë se juve, ka i din juve të rritë. Ju e flutroni me falë presh, me presh në bytë. E lërta marë që janë të lejuara këto fjale. Shkrimtari ju gojë thotë, kënajësia është jetosh, po me madhe akoma kënajësia është mbjetosh. Neve jemi mësuar me mbjetesh, ku do të veshti? Po mirë, që me ndonë ti që mund të jetë e më mirë. Po ku të veshë në stratosferë? Së më bjera dha mua dhe unë kënaqem këtu. Jam shumë i kënaqem, okay, i lumëtur. Po ka tjerë që se janë të kënaqem? Cili se që ajë dembeli, ajë që është në klub, 10-15 janë në klub që pinë, ku i gjenë që pinë? Unë punoj, jam minë nështruar, 2 atje, 1 atje, 3. Bravo, bravo të qovë, po të tjerë se benë këshu. Po lërë ta benë o tjerë, mos pinë droge. Juve të rinë të që temë që dhe unë kam fëmijë. Ja futni me drogë, juve jo duke të fush me lule gjeja. Shumë mirë, shumë të dhe. E, bravo, ja kështu t'ju thoni dhe atyre nga do të vini. Ne jemi të kënaqër. Shumë mirë, mbaj të shefi. Se ku do të vërë, në Ameriku s'dua kur të vete. U kam 6 kushurin, porojnë me ilaqe, nga që janë shmendur. Ne kemi thënë të punojnë, po jo të shmendemi nga puna, ore. Ashtu. Edhe të vozitim sytë, edhe të punojnë, mja dhe ajë deri, po vjen. Ajda, ti intervistohesh. Eshte realist, ore, merja një të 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 Po të ku gjeni ma? Shme qesha? Po që mas qesha? Ika ik me gjithë kam edhe me gjithë ato që. E, disa personajë të këti gjenë këte, o. Në shë është i e vgjitë, o. Në thonë, e, ajë do në zira njerë këte. Zira njerë fotografi këte. Ba mua. Dhe ti, ba mua. Natalia. Natalia, sa vjeqe? Natalia. Si. Në si ushte këtar mi largonën të rimet që mbetën shkrojtur në fletë. Shikoj në pasyrë vetën time të lodhur në qoshe i vetën pa vetë. Ka shumë të rinë në Korçë, ka shumë moshatarë tim dhe shokët tim që bëjnë, janë krijojnë një muzikë fantastike, sa e serenata që mund mendoj që vazhdonë, dhe ka shumë të rinë që shkruajnë këngë dhe tekste fantastike dhe nuk gjenë asë në mbështetje. Në më thënë, nuk e di se çfarë ndodhë. Po, ti patë një historinë top 5. Kur s'kam dashur të të humbas, të jetoj pa ty. Problemi ishte që atje unë kuptova që ishte diçka me mik, domethënë. Pavarësisht se ti mund të ishe i aftë ose kishe bërë një punë të saktë të tjerët, ata që drejtonin të jepnin krah, domethënë, po në fund fitonte ai që kishte lekë ose që kishte të njëjtur, domethënë. Nuk të mbështeste asnjëri, absolutisht. Dhe mendoj që jo vetëm për mua, por për të gjithë ata që provojnë të bëjnë diçka të re, që kanë talent dhe mundohen të sjellin diçka për këtë vend. Kur njerëzit i presin me këtë lloj mënyre, besoj që nuk, domethënë, vjen domosdoshmërisht do vinë një lloj dekurajimi dhe nuk kemë nerv ose oreks për të vazhduar më shumë. Nuk besoj që është gjë e mirë. Madje këta njerëz që janë, që krijojnë, që kanë këtë talent, ose jo vetëm këtë talent, por në çdo lloj drejtimi, unë besoj që duhet të mbështeten. Tu ndodhet kundërta. Nuk e di, njerëzit nuk arrin të vlerësojnë atë që kanë. Unë besoj që kultura, jo vetëm muzika, po e gjithë kultura, e gjithë arti i Korçës është një libër që e ka zënë plurin. Dhe që duhet tapur. Vetë bardha po enden në dhe kryq.
E kam të vështirë të kuptoj pse mendimet e tyre trupin më ngrin. Çfarë mundohen të gjenë kalkulimet e tyre, ndjenjat e mia. Ta uqër të egrë që s'duhet të ishin, që duhet fryet në nuar për jetë. Unë do unë basë, do të thërasë, e mër jetë më asyje që unë të vazhdoj, për para syve të lodhur që vlojnë, se qedhin se shojnë. Të gjithë njësoj, e janisin të bije në dashurin ton. Unë kam si nga ana e pikturës për shembull, ekspozita që kemi bërë neve, ose që kam parë profesorët tim gjithë me radhë në Korçë. Për shembull, bën dikush një iri diçka, këta që janë më të moshuar nuk din ta vlerësojnë. Ja, vërtet. Sidomos të paktën në pikturë. Piktura këtu ka mbetur te peizazhi. Edhe këtu në Korçë shikon po uap ekspozitë. Galeria, do me qapa galeria arteve, s'ja vlenë se të njëtat piktura të duket si ku shikon, komplet pejsaje. Edhe jam po të njëtit njëre si ven shikoj, nuk shikoj njëre së të rinjë fityra të reja. Neve kemi një shok që shumë talentuar, është piktor dhe është kjo liri qëto dhe Sara. Është gjurnata, më thunë, sepse është shumë i talentuar. Qofse do ishte diku tjetër, më vjenë shumë keqë që unë e përmend të shpreje, po besoj që është e vërtet. Kushtet janë shumë të pakta. Megjithatë neve nuk jemi pesimistë, do vazhdojmë të bëjmë. Vetëm gramofon do një gjë mund të gjej. Çfarë? Gramofon. Ktu mund të gjeni në këto. Vetëm aty, te zbehet fjalë. Nëse dini. Kaktej që shesin kështu. Okej, shumë faleminderit. S'ka gjë. Jo, më kërësëm. Ja dhe eroj i pazarit. Ka umbër oreksi ndaj artit, është... Ja, është... Ka umbër se është bastarduar. Do mbas, do të të rasë, zemër jetë më arsye që unë të vazhdoj, për para syve të lodhur që vlojnë, se qëllin se shohin, të gjithë njësoj, e anisim të bije me dashurin ton, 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 e anisim të bije me dashurin ton. Hop, fundin e tash, tembel, mos u mërzit njëve, po unë jam i revoltuar në shumë. Shumë mirë, hajt. Revolta duhet. Bravo. Do një zjarën të ndesë. Jo, më s'ka problem. Kanë ndryshuar, që atere që jemi me rogën në përndërmarje, tash që punoj me vetë, marim vetë. Ka dhe të miraj të liga atere, ka dhe të miraj të liga tash që. Po atere kishe qëtësinë. Ndo që e kishe atë rogë, edhe vërtet me rogë ishin tërë mileti, po aman ishim pa mera kë shkonje kur të deshi në shtëpije, në pune, gratë vinin 12 natës, shkonin në pun, të ashtë i zdel do të buri në mënente dhe më dhjetë. Të ashtë i marim në im para, po si që i marim të ashtë i pongrine dhe shmime, si këte i marim, këte i ikin, e këtë thuash pasaj për më mirë. Ne na ndonjë neve këta. Ja. Bujari. Do sa po prendir dhe minë fyer shkallë. Ja, ja. Ja. Lok, tu kanë turfit. Okej, okej. Sheve. Kujdes, kujdes. Kujdes, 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 Monteri. Kujdes. Eh, o de Valterace, kalovi ai lumi. Kush? Kalovi ai, Shiton. Barangozi. Dhe ki bekti, ky është për intervjistë në nënkryetari këtë i bazarit. Në motivit dhire të ashtë, që të përgjigje, pëse e triqe është dhe ki? Dhe është triqe më në nënkryetari. A i dhire nënkryetari e ti bazarit, të? Nënkryetari për to, në stavë imet që do frisqe. A i nënkryetari?
pobre bujar. Ta paguajnë ta bre djali që të flasën. Se pa Leka. Ska të folur, a? Ska. Po shkojmë gjejmë Ilirin dhe Toledon, sepse janë munduar të mçifën të fshihen dokumentarit, të fshihen intervistave. Kështu që po ja bëjmë surprizë. Në Vjethkuq. Mori djalin. Si sekundë gjë. Hajde, merr me mua. Si se kështu djalin. Në intervistë, jam vllai. Hajde. Për sekini. Ta më mjeshtë. Hajde. Ha? Si se. Po. Ma be pyetën për si kanë ndryshuar gjërat këtu, që në kohën e komunizmit. Ndryshimi ishte kjo, sepse ne e parash, domethënë që zhvillimi u hap domethënë të gjithë ne, fillon të punojmë më shumë, të jetojmë më mirë. Filluam të bënim tregëtin, të fitonim leka shumë, sepse ajo kohë ishim me pak leka dhe njerëzit gjithmonë domethënë kishin ato vuajt në ato hallet e tyre, ndërsa tash i ndryshoi çdo gjë. Me shtëpia të mira, me makina, me vila, me domethënë gjithë ato të mira që kanë ndërtuar. Po Korça është Paris i vogël i themin e korçarët. Korçarët kanë patur kulturë dhe kanë kulturën, është djep i kulturës. Domethënë ku? Lagja Matan. Lagja Matan, ata më duke Matan që ndiq asfaltin. Ndiq asfaltin dhe shkoj deri. Domethën shkoj te Vjethkuqi lart edhe të vazhdoj më andej. Ndiq asfalt. Ndiq asfaltin deri ku mbaroi asfalti. Dakor, shumë shumë faleminderit. Mbase un kam patur dhe probleme se njeriu dhe goditet në jetë. Un kam punuar, po më kanë erdhur me maska, më kanë marr lekë, më kanë ashtu edhe mbase e kam çikat të trishtuar jetën time, po kënaqësia është prapë. Sa i martuar ta? Unë jam martuar gati 6 herë. Është e vërtetë, është e vërtetë. Është e vërtetë, unë s'u gënjej. Sa fëmijë ke lënë mbrapa? Fëmijë kam 2. Gruaja e parë më vdiq, pastaj vati jeta kështu më. Sa po pyetëm një dy banor të Vjethkuqit, dhe janë tek kisha lart, domethënë, edhe janë duke pikturuar. Se çara bëhet këtu ta marri, e jo, ta marri vesh një dhe. Nashve! Kave, qalere! Këtë dokumentar, pëse më shpërndajt që më të vide në Korç? Po, atë nuk e ka mund në dorë. A i regjizori që do t'a bëjmë, edhe mund t'a tërgoj, a për? A dhe t'a pranoj kinema e Korçës? Po mi dhe të kesh i marrë veshit? Mërë e mërë. Po ebe se është, s'kan le, ka njëzë. Dhe juve, po jura rruga prapë këtu. Mua mund të më bëni dhe në kaset me që... Okay, edhe të paguaj, po deshe. Po që pages... Të paguam, vlaj, s'ka problem. Barja bëzot, shëndet. Miru pafshim. A dikim këte, nga Suzi. Ja, i pitesh. Ha? Pa e të rrugës e më dikën një kamera. Zdua, zdua media. Nda e erdhëm o këse, kujtër ju se do ikë një t'ka shkolla, jo? Nona do vihme për 2 ditë aty. Po pra po, për 2 ditë ikë unë. Edhe si e pash këta si plak, ta shështë ajo plak që por nga shikon. Kur shikon me kamera, iko si skuth. Sa më ta kjo e të vend të pikturojnë, direk. Sa më kishë marrë mali të pikturojnë janë këtu. Kam pikturar para 10 vjetës aty por. Me erdi dje, di si isha sa bomba. Po dridesha nga që kisha kohë o pikturojnë.
Piktur, kisha një vit. Shku ka pizdoj që të në horizont. Një vit kisha. Përqen shumë publiku i Korçës, për shumë gjatë dhe se e shiojnë artin, e pëlqejnë artin, duan të ablejnë artin aty, që është me e zorshme në këtë tranzicion që e shumë në Shqipëri apo në Korçë. Duan të ablejnë artin, janë dashamirës të artin, e kuptojnë artin në kuptimin, po s'kan lek të ablejnë. Ndërkohë që paraja, po, ajo është e kufizuar në një pjesë, më falë të atëm, po, ignorante të popullësisë, të më thëmë, që zgjedh të jetosh një ëndër të bukur, duke me atë ëndër të bukur mbytën atë realitetin e shumtuar, të vërtetën e shumtuar. Kaq. Breth më vë. Brethi s'lejoj ta pre... Le për djegje pashtë. A i shesin këshu pa lej. Bëjnë mobilje që. Shë bomba për mobilje. Ja, më pisha është kjo. Pishë është. Breth, jo pishë. Ako ma më kejsh, breth. Breth. Këtë do të bjeri kamera nga dora. Këtu jemi, ja? Majtas. Që fillon vizaton, pikturon, vizaton. Bën skulptura njërën tjetërën. Edhe thjeshta e kënaqësia e të berit dhe të krijuarit të mbush shpinë plot me piktura me gjera. Edhe ndjesh një moment që përse për i bëj këto, përveç se për kënaqësinë time. Se është dhe mbjetesa. Pikturojëm tërë ditën, po që të arritë të marrë një rogë në kuptimin e trashë të fjalës nga piktura, zbehet fjalës. Edhe nuk njo, do me thënë, nga brezit tim apo nga... Nuk njo. Që të jetoj dhe me dhe në të nxjerë bukën e gojës, kur i thonë, me artë. Vendion. Po, vendion për të bërë artë është të lukës, për. Dhe është njëri pikturën me ngjyrën e perdheve. Unë nuk e di nga që ngjyrë e kishte perdhet, po taj unë i kam perdhet ngjyrë jeshile kështu të apur, po ajo kishte shumë portokalli dhe thanë nuk më shkon me perdhet. Duhet ta bësh përsëri pikturën, se nuk më shkon me perdhet, ose me orendit e tjera shtëpjaka, po e kishte pikërisht me perdhet e isë. Edhe me thamë ato ndryshosh pikturën. Edhe lindi në debat kush ishin më të rëndësishme perdhe apo piktura. E si përfundi fitovi aji që kishte porosinë, që duesh ndryshuar piktura e perdhet, që perdhet ishin. Okej, dhe aksion. A është kamera mirë, më? Borin Leka ka një statement. Frid... Se po gjyrosha hije në këtë një moment Bori për toke, ke përësish? Shumë me vërëshkiste. Po pra, po sot të thoja kujdeso. Kjo s'merë fokus me... Jo, po do të kompresoni në atak të kompresoni. Edhe qarë fitoja zgjaj që unë e kam shpim plot me piktura aty. Edhe kaq. Thjesht kaq. Edhe së njërë do të bukën ti me të gojës, jo më të ndimoj familjen që ka nevojës. Se... Vërë një dorë. Policia është të dorë.
është nga Korça. Është vend i lindjes së të dyve. Un kam lindur në Vjec. Ah, bukur. Ka të tjera. Edhe do të bëj një event. Do të bëj një dokumentar. Korçia. Shkido? Po. Lako. Qa bone plako. Boj, plako. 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 There's a problem, dude.